rikthyem përsëri në studio dhe në këtë moment, siç është zakon i emisionit ton, pas fleshit informativ të lajmeve të orës 9:05, nuk jemi vetëm, por jemi me të ftuarin dhe sot të ftuar në emisionin 8:05 un kam zotëri Flamur Saracini, një bibliotekist në shkollën fillore Bratsfo ose ndryshe Vllazërimi, që do flasim se sa frekuentohen bibliotekat dhe për shumë pyetje dhe tema tjera. Përshëndetje, mirëmëngjes dhe faleminderit që pranuat të ishit pjesë e emisionit ton. Faleminderit edhe juve për ftesën, mirëmëngjes. Përshëndes ndëgjuesit e shtëpisë juaj mediatike. Edhe vjen mirë që jam këtu të shprej disa mendime për veprimet e mia në shkollën time në Vllazërim. Faleminderit edhe neve, na vjen mirë që ju jeni këtu sot. Siç thash pak më parë, tash do flasim për disa tema se vetë pyetjet që kam formuluar sot dhe i kam lënë për ditën e sotme janë tema në vete. Të gjitha pyetjet janë gati tema në vete, sepse ne do flasim se sa frekuentojmë biblioteka, do të flasim se sa është dëmtuar libri nga interneti dhe nga dhe shumë pyetje tjera, por me në fillim do fillojmë pikërisht me këtë temë, ta lëmë këtë si temë kryesore. Sa frekuentojmë bibliotekat, ju jeni një bibliotekist në shkollën fillore Vllazërimi, keni një eksperiencë të madhe dhe dini pak a shumë se ku është ajo luatja. Po. Po thuaj, jam që një 12 vjet në punën si bibliotekist. Përpara isha si arsimtar i gjuhës shqipe. Edhe gjatë kësaj eksperiencë për këto 12 vite, mund të thuhet se në shkollën ku punoj, libri si libër, leximi është i mjaftueshëm. Nxënësit vinë rregullisht, lexojnë librat, edhe si të them tash, është i mjaftueshëm, do me thonë, angazhimi i vetë arsimtarit për të dërgu fëmijën deri në bibliotekë, është në formë nxitëse, do me thonë, e shtin fëmijën që të vjen të merë libër, edhe prej klasës 2, se faktikisht prej klasës e parë, fëmijët marin me ato librat vizatimor që ingjyrosin, a kurse prej klasës e 2, vetë fillon fëmiju që interesimin e ti për... Ta këtë dhe më të malë, kuptohet. Si klasa e parë është e mësime i leximit dhe i shkrimit, kuptohet. Po, dhe sa ti mëson ato. Profesionizmi. Po. Qëfar zhanërit libra është mund gjenë në bibliotekën tuaj, zakonisht? A i keni gjitha libra që janë në plan programin mësimor? Të gjitha libra i kemi në zhanërin që i kërkon një shkollë fillore. Në fondi i bibliotekës së shkollës është dikun ka 12.800 libra ka, që ato ndahen në libra lektyra, pastaj shkon në romane, në tregime, në vjersha, edhe libra të cilat janë të dedikume për arsimtarët, për mirëvajtjen e procesit mësimor edukativo-arsimor. Në këtë fond të përgjithshëm, më së shumti përdoren lektyrat, romanet, tregimet edhe përmbledhjet e vjershave. A ndodhë në njerë që fëmijët që të vinë kërkojnë një libër, mos e gjenë dhe të shkojnë diku tjetër? Për mosha e tyne nuk e paraqet atë mangësi. Se në shkollë vetëm dijen se çfarë mund të kërkon një fëmijë. Prandaj ai gjithmonë është i mirë se ardhur dhe del i kënaqur me librin që e merr. Domethënë nuk ndodh që fëmiu të del me një kërkesë siç përmendet ti, të kërkon ndonjë libër dhe të del i pakënaqur. Po se ato janë libra të cilat janë aty në Me pak fjallë janë gjithë libra që dhjënë për planin mësimor, për plan programin që shkolla juaj e posedon. Cili është dallimi ndër vite që keni vrejtur në bibliotekën tuaj? A ka një kërkes më të madhe të nëzënsve që të vinë të lexojnë, apo ka një kërkes më të ullur? Të shë, dhe sa ishë arsimtar, leximi ishte pak ma i fort, ma i kërkueshëm tek nxënësit.
Mirë po me paracitjen e kompjuterit, me ardhin e kompjuterit, sidomos me ardhin e telefonave të cilat tash me internet e me ato sendet, leximi ka ra tepër. Dështim shumë i madhë që është, se tash fëmijet dhe rinia, më së shumti për i gjenë ato shkurtimisht në telefon. Më ka ra rasti të ndigjoj edhe në për tek rinistët, jo tek fëmijët, se një pjesë të shkëputur të romanit, të ndonjë romanit e gjenë në internet, edhe ai e tregon gjinshmërinë e tij në shkollë duke e lexuar pjesë, e duke e anashkaluar leximin e komplet romanit që i duhet. Po sa është e vështirë që të ekzistojë një bibliotekë në kohën e internetit, kohën kur teknologjia përparon dita ditës dhe teknologjia nuk ka të ndalur, siç e kemi vërtetuar edhe ne kohët e fundit. Na ka bërë dhe neve që t'jemi varur nga një laptop, që t'lexojmë aty, por a e shfrytëzojmë siç duhet dhe a duhet t'i mësojmë ne këta fëmijë që ta shfrytëzojmë siç duhet? Unë kisha thënë se është mirë të përdoret laptopi, interneti e të tjerat, por është mirë edhe të mos të harohet leximi i librave, sidomos në mbrëmje, para gjumit që zakonisht e ndëgjojmë edhe nga njerëzit. Mirë është të shkohet në gjumë me një libër duke lexu. Edhe ajo shfaq një knatësi. Mandej, vetë leximi i librave, tek fëmijët dhe tek rinia, e pasuron të folonit e tyne. Prandaj, do të kisha thënë se me një lexim të shkurtur që jenë në laptop edhe në ato telefonat, nuk është i mjaftueshëm si kurse leximi konkret i librit ose i romanit që duhet jetë. E prandaj, sot po i kemi ato mangësit të kërinia, të këfëmit, mënyra e të shprehunit gojor, që është shumë e vogël, ose japin përgjigje të shkurtëra, nuk japin do përgjigje të... Nuk i shtjellojnë si që duhet. Nuk i shtjellojnë fjalimet e tyre, nuk i shtjellojnë si duhet. Por, ne shofim që është pak e vështirë që t'i eqim nga interneti, nga kompjutrat, por është fiktive ajo pjesa kur të lexojnë një libër edhe në internet, sepse ka metodat ndryshme, mund t'a downloadosë, ose mund t'a shkarkosh një libër në një file që quhet PDF, dhe mund t'a lexosh komplet librin në kompjuter, po është ajo, mund t'jetë ajo kënaqësia kur prek një libër dhe lexon. Aty bashkë mire prekje këtë moment, prekja e librit është krejtësisht tjetër, se mendjen e ke bashkë të sendit të quaj, ose të librit konkretisht, se si e len në mbrëmje kur të zënë gjumi nesën mëngjes, ose në drek, përsëri e shfleton aty ku ke mbet. A në internet, deri sa të hapish, deri sa të mënyrat, për mendimin tim, është përsëri më mirë të përdoret libri, e jo të përdoret në internet. Normale, për shumë arsye, sepse s'na bën mirë edhe për sytë, që të rishë me ortëra pra një kompjuter dhe të lexosh një libër, normale që është më e bukur të marrësh një libër të lexosh edhe në plazh ose diku ku ti shkon me pushime, dhe të kalosh kohën ashtu si shtatë dhe ju, duke vënë qoftë edhe një kartolinë ose diçka për të lënë si shenjë, për të vazhduar pas e leximin në atë libër. Po, si mund t'i sillim përsëri të rinë të biblioteka? Në çfarë mënyra? Çfarë mënyra është keni përdorur ju në atë kohë? Dhe çfarë mënyra është mund të përdorim ne në këtë kohë që t'i sillim përsëri të rinë? Nuk flasim vetëm për nxënësit e shkollës fillore. Flasim për një masë më të gjerë të rinisë. Po tash, nëse kthehem përsëri mbrapa, mungesa e televizionit, mungesa e këtyne kompjuterave, ka qenë ndoshta send i cili e ka nxit fëmijën ose njeriun të quaj për të lexu. Tash me kohën e thuja të këtyne elektronikës, unë mendoj se duhet përsëri të kthehet ai leximi më parshëm. Mirë po, metodat nuk mund të kuptoj se çfarë mund të nxisë diken që të lexon diçka. A ushtroni mënyra të tilla si ti merrni fëmijët në një ditë të caktuar dhe ti
ti të qojnë më sakt mësuesit, ti sjellin tek biblioteka ku ju punoni dhe ti tregoni pak a shumë se çfarë do të thotë një bibliotek, çfarë do të thotë të kesh edhe në shtëpi një bibliotek sa do të vogël që ta kesh, se është një pasuri më vet apo jo? Po. Fakt është që me fjalë të mira, vet ardhja e fëmijut në bibliotek, unë e përdori një shprehi aty kur të vinë në bibliotek pas leximit, do me thonë që e ka marrë fëmiu librin dhe e kthen atë dit, e përdori një metodë të cilën e pyës çka ke lexu, a të ka pëlqy libri, do në thotë me fjalë të mira, a i vetë lexuesi që i kalon për shtypje libri, une e lavderoj atë, edhe në atë formë e nxitë që të merë edhe librin tjetër, të lexonë. Edhe në atë mënyrë ai më jep spjegime të shkurtëra për librin që ka lexu. Edhe desha të them në këtë formë e nxis që të del i kënaqur prej bibliotekës, që të nesër më nëse pas disa ditëve të vjen të merr edhe librin tjetër të lexon. A e ka pasur vështirë biblioteka juaj të ekzistojë? Flas jo, në momentet që interneti nuk e ka pasur të vështirë të ekziston, sepse kemi një fond, si që përmenda pak më nalt, një fond të mjaftueshëm të librave, edhe pse në gjuhën Shqipe kemi, në kanë mbetur librat tepër të vjetre, me ato balafaqohemi me ato libra, une sidomos i arnoj, i boj fotokopje, se ka disa fëmi të cilët i grisin do një flet. Nga pak kujdesia. Nga pak kujdesia, mendoj, edhe që ta plëcoj atë fletë, e bëj fotokopje, e vendosi në vendin e vetë, edhe në këtë formë, duhet të themë që fëmiu të deli knaqën me librin që e merë në bibliotekë. A bëhet zakonisht mbledhje edhe me mësuesat, me profesorët, për të folur pikërisht për librin, për leximin të shkolla juaj, dhe sa paralele shqipe ka shkolla juaj? Shkolla jonë ka gati të theme, jo plotësisht në gjuhën Shqipe ka nga dy paralele. Parafërsisht, ka disa paralele që janë vetëm nga një. Sepse jemi shkolle përzirë, se nuk përmenda këtu, jemi shkolle përzirë Macedone dhe Shqiptare, ku mësë shumë të jemi Shqiptarë, dikun afër 370 jemi, me 156 Macedonas, edhe jeta shkollore është shumë mirë, është këlqyeshme, është edhe... Nuk ka mos marveshje. Jo, nuk ka mos marveshje. Temën që përmende bisedat në kolektiv për librin, nuk bëhen atë shumë, se interesimi tash edhe të kasimtarët, është mëse shumë ti ditari elektronik, procesin mësimor. Në këtë pikpamje, libri vjen pak si është i skajum, nuk bëha tash bisede madhe. Ka hyrë shumë elektronika, ka hyrë shumë... Ka hyrë elektronika, teknologjia që atë. Si pas jush se ju keni kaluar shumë etapa, dhe keni parë. A ka qenë më mirë në atë kohë, kur keni qenë ju me ato ditarët që i hapnit dhe vendosnit atë notën me Stereolaps, apo në këto ditarët e ditëve të sotë? Unë përsëri do të kisha... Ku keni ndjerë më shumë kënaqësi? Kënaqësi, normal që në kohën e kaluar, se edhe vetë angazhimi ka qenë më i vogël. Në humbjen e kohës, për kalimin e kohës, duke shënuar orën e mësimit, ka qenë shumë i vogël. Sot, duhet të shënojsh orën e mësimit në ditar, në kompjuter, në ditarin elektronik, ka humbje kohë të kotë ka. A vetë puna i kërkon që duhesh t'i bësh ato sende. Ju më thatë pak më parë, në fillim të misionit, që keni qenë edhe profesor. Ashtu. Në bëni një dalim me disë profesorit dhe një bibliotekisti, ku e ndjeni vetën më mirë? Ku e ndjeni vetën më mirë vetën më satë? Une nuk mund të them se nuk e kom ndje vetën mirë edhe gjatë dhënjë së mësimit, edhe atje kom ndje një knaci, mirë po tash rahatin matë madhe pak e kom në bibliotek. Kështu që
punën time tash ja shfaqi librave kujdesin më të madh. Aty e humbi kohën tepër të madhe se jam në kohë në punë administrative, 8 orë puna jam aty, edhe e humbi kohën duke e rregulluar ambientin që fëmiu kur të vjen të jetë më i rehatshëm në bibliotekë. Dhe për fund, çfarë mund t'i themi gjithë atyre që po na ndjekin, gjithë atyre nxënësve, gjithë atyre të rinjve, se si mundet që rinia sot të fidojë përsëri të aktivizohet, të lexojë ashtu siç keni lexuar ju më përpara, ashtu siç kanë lexuar edhe prindrit tanë? Vetëm në atë pikpamje me lexim, se tash po afrohen edhe këto thuja pushimet verore, dhe koha do të jetë e mos të humbet koha kot e kot, siç përmendëm edhe pak më herët, edhe do të shkohet edhe nëpër plazhe, nëpër ambiente malore. Patjetër është mirë të jetë çdo rinist ose çdo fëmijë ose edhe i moshës së vjetër të ketë libër të lexon. Se përndryshe besoj që nëpërmjet të internetit dhe kompjuterit nuk është mirë. Libri është arma më e mirë. Ose libri është shoku më i ngushtë. Kemi shumë të thëna për librat. Zoti Flamur, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë. Kaluam një 20 minutësh tepër të këndshëm. Të falenderoj që ishit pjesë. Edhe unë ndat eksperiencën tuaj me ne dhe me emisionin 8+5. Edhe unë ju falenderoj edhe juve, edhe ju dëshiroj sukses në punën e juaj. Faleminderit. Faleminderit. Ne do të shkëputemi për pak me një hapësirë të vogël dhe do të jemi përsëri së bashku për të vazhduar me pjesën e tretë të fundit të emisionit tonë, pikërisht me recetën e ditës.